Ekspozoi të pasmet në Fulton ndjekësit shpërthejnë keqin ndaj Sara Hoxhës. Partnerja e Ledri Vulës, Sara Hoxha, ka ndarë në rrjetin e saj social Instagram disa foto nga pushimet e fundit dhe ndjekësit kanë shpërthyer keqin ndaj saj. Ajo shihet teksa ka ekspozuar të pasmet kur shihet me bikini dhe ngritur pantallonat. Por njerëzit nuk e kanë pritur mirë, madje kishte edhe nga ata që thanë se po e bën për vëmendje. Pse e bën veten të keqe kur je mirë? E morën vesh që bëhe famshme dhe ke prapanica, nuk je vetmja turp në këtë foto. Më por sigurisht janë disa prej komenteve pikante. Sara nuk është përgjigjur asnjë komenti.